Në vazhdim juftojmë që të ndiqni reportazhin kushtuar fshatit Mali i Briz që i përket komunës Ulqinit. Është një fshat me një pozitë mjaft atraktive, por me pak banor. Fshati të cilin vizituam kësaj radhe e ka emrin Mali i Briz. Emër ky i cili ndoshta më së miri e përshkruan relievin e këtij vendbanimi malor në një bri mali. Ndërkaq me një pozitë jo dhe as të keqe gjeografike, Mali i Briz ndodhet në njërë në anë vetëm 20 minuta larë nga cendra e Ulqinit, ndërsa në tjetërën vetëm 1 km larë glisenit pikturës të shasit, kështu që ky vend është shëndruar në një vend atraktiv edhe për investitorët e huaj. Deri tani kjo pozit e mire këti fshati nuk është shfrytzuar sa do të duhej, përveç nga banorët të cilët kanë jetuar këtu, të cilët e kanë adaptuar shumë mirë këtë vend nga një mjedis të egrë në një mjedis shumë të përshtatshëm për një jetë fshatare të qetë, sa do qoftë të vështirë. Se si ka qenë këtu dhe se sa ka ndryshuar ky vend na treguan banorët. Mali i Briz, është jetu shtirë, nuk ka pas rrugë, nuk ka pas rrëmë elektrike, nuk ka pas ujë. Tash me kohën e civilizimit janë rregulluar do kushte, por ende nuk janë rregulluar ashtu siç kitë më dashnë unë rregulluar me kanë jetesa në fshat për ata kem. Emigrim, ka pas emigrim, edhe ende ata shka emigrim, elshojnë gjinja. Qëka me thënë, jeta ishtë ma mirë se ka kënë për para, sa që shkem fitu rrugën, para 3 vjetë kem fitu edhe ujtë pishum, me shumë nimsë vladët Crne Gore edhe ajo organizacija komunitare IRD, kem fitu ujtë, ishtë shumë ma mirë se ka kënë për para, se nësë kem pas ujtë pishum. Shkëmbinjet e më dhe ngelqëror të shpërndarë në për të katër anët janë karakteristik kryesore e këti fshati, banorët e të cilit këta i kanë shfrytzuar në mënyrën më të mirë, duke i thyrë apo duke i përpunuar në ngelqëre. E kështu njëkohësisht kanë pastruar livadhet dhe i kanë shfrytzuar si kullosa për bagtit e shumta se i kanë pasur dikur, mirë po për fat të keq, jo edhe për bujqësi, edhe pse toka këtu ka një cilësi të lartë pjellore, sepse ndodhë kështu në treguan banorët. Se këtu a jetu me blektori, edhe sot se nuk ka i kultivim që mundet mu punu me bujësi, se prap ven pa uj, me gjithë se ka ardhë ujësiesi, por ujësiesi është ka veç uj për nevojat shpis edhe për bakti. Këtu për para kanë jetu pe kanë djekë këlqire, kanë prej dru, kanë djekë edhe qëmër, por atyre kanë ka pas ma shumë banorë, edhe ashtë punua atë kur kanë ardhë partë tanë këtu, kanë ardhë bënaj 6 muaj, bënaj që shkohën që i kanë dikë pe i bjeshve. Nevojat jona janë kjo se kishe mujt me ardhë uj për me lak token, se na kem token disa pen nevet, nuk kem shit token, se bëll pjesat këtu një ka shit token, por na disa nuk kem shit. Unë menime kam se për jetë saj toket me kënë uj i to, kishna mujt me jetu shumë mirë. Nësë nuk kena shumë ljarë për Ulqinit, asë për shtojit, asë për plajët, do me thanë, me pas ujt kem tokë, kishna u, asë kishë mu marrë me bujësi. Me bujësi, specialisht unë për vetin thamë se kishë ba rrjet, vinogradi, pazit babam ka nisë që shkohë vinogradit aty, edhe e kem i vinograd jo te për mathë për një 2000 saranza. Diçka se në zalë kureshtjen, me sigurin është fakti që të gjithë banorët e Malit të Briz janë mërë prej ardhen nga vende malore të Malsis, pra kryesisht nga Trieshi dhe Kuqi. Dhe është vështirë të paramendohet se si në atë kohë kanë ulëtuar nga njeri vend në tjetri. Kom, me karvana, me bakti, kam se s'ka pas tjera mjete me rogua, por kanë shkua kamjen, kanë shkua me baktije, me smije, me tana, me kual. Kanë ra, për para 48, si i kom një gjo vetë, se maj me në të kohë, kanë shkua livade i Shkodrës, kanë shkua në kësajt, kanë dalë në Shkodrë, pa atërë me 48, kur amëllë, ku fini Shqipnis, kanë shkua sutërmanit, virit, fushët, Podgoricë. Numëri i banorëve kohëve të fundit është zvogluar shumë, për shkak të mungesës se disa kushteve të cilat janë të nevojshme për jetën në fshat, si që në dëshmuan edhe banorët. Shumë ka shu,
kish kohë për para, edhe tash kanë shu një dy familje që kanë jetu i tu. Kanë shuar nga mungesa kushtave apo nga... Pa mungesa e kushtave edhe kja trektia me tokin që ka fillu. Edhe kanë gjithë vetin me jetu ma kolaj atje në qytet në banese dhe mu majtë me turizme. Po shumice e banorve e kanë shua këtë vend, kusha punësua në Nulqin, kamet Nulqin, kusha punësua jashtë Nulqinit, kamet atje. Shumice, si që jetë kun në trevat ku janë, banorë më balsor janë edhe në Amerike, në Gjermani, në Franse, ku kanë mujtë me gjithë vend ma mirë se këtu që për kushte për jetjes. Sa shpia ka pas këtu e sa janë tash atje? Po atjer ka pas shpia, rrëth 20 shpia shpile janë kanë për para, tash janë 6-7 shpia. Si që duke dukuria shprënguljes nga këto fshatra malore, për fat të kesh nuk ka të ndalur, por si shkaktar mund t'i konsiderojmë mungesën e kushteve dhe nevojat e shumta se i ka jeta bashkohore.